Aksidentet rrugore janë shkaku i parë i traumave në vend. Aktualisht, mjekët në Spitalin Universitar të Traumës presin rreth 200 urgjenca në ditë. Rastet u shtuan pas pandemisë së Covid. Mund kalojmë rreth 200 raste vetëm urgjenca traumatike. A janë shtuar? Janë shtuar relativisht. Vetë periudha kohore tani që flasim është një periudhë që nuk është piku i traumës. Paktën për moment. Si çdo vit kemi atë pikun në kohën e verës dhe pastaj kemi rënien në periudhën e dimrit. Ndërkohë më shumë se gjysma e vdekjeve nga traumat, sipas kryetarit të shoqatës së traumës Agron Dogjani, janë pasojë aksidenteve me makina apo motor. Kemi rritjen e numrit rasteve me aksidente, të cilët jo rrallëherë janë fatale që në vend ngjarje apo në mbrritje në spitale, ku sipas statistikave botërore dhe duke interesuar në vendin tonë, ato arritin deri në 600 raste të vdekjeve nga traumat e nga aksidentet me mjete lëvizshme. Pa harruar këtu edhe aksidentet në punë, pa harruar këtu edhe ato dëmtimet nga sulmet me mjetet forta apo me dëmtime me mjetet të mprehta apo me armë zjarri, të cilat në vendin tonë nuk mungojnë. Menaxhimi i traumave bëri bashk mjek vendas nga Europa dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Kongresin e 6 të traumave dhe urgjencave kirurgjikale që u zhvillua në Tiranë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.